2 vite pas u blokua në portin e Durrësit, sasia rekord për 3.4 milion euro drejtësia shqiptare përfundon hetimet dhe dërgon në gjykim vetëm 2 nga 6 të dyshuarit në pastrimin e parave të siela ilegalisht në Shqipëri. Pas ditën e 24 qershorit, kontrolli i policisë në këto 2 kamion, Bizarka, zbuloi parat që po futeshin ilegalisht në vend, ndërsa më herët ishte kreu i opozitës që deklaroi nga foltorja e kuvendit, Lulzim Basha, se në Shqipëri po vinin para me Toyota Yaris. Njëri prej atyre që zgërdhiet më shumë ka qenë në Gjermani para 3 ditësh. Bajni me të që u them. Dhe ka porositur një Toyota Yaris. Po ta kanë zbuluar Toyotën o zgërdhimtar bashkë me 1.5 milion euro drogës brënda. Kjo dosje trazoi politikën dhe opinionin publik. Nuk munguan as akuzat mes politikanëve si të lidhur në grupe kriminale që pastronin para, ndërsa dy personat kryesor të dyshuar, Elvis dhe Alfred Vladi, s'u arrestuan asnjëherë. Tashmë pas 2 viteve ku dosja shkoi nga Durrësi në Spak e më pas në prokurorinë e Tiranës, akuza ka gjetur fajtor vetëm 2 persona, Elvis Vladin për mos deklarim të hollash në kufi dhe Agim Cekën, shoferin e kamionit ku gjetën parat, vetëm për arbajtje paleje, pasi në banesën e tij ju gjet një çifte. Aktualisht për këtë procedim është kërkuar pushimi akuzës për Alfred Vladin, Edi Likën, Klevicanin dhe Alban Mollajmerin. Prokuroria ka kërkuar që të 6 të dyshuarit të merreshin të pandehur, por ka qenë gjyqtari Artan Gjermeni, i cili më 14 shtator ka vendosur ndarjen e dy shtetasve të pandehur dhe për 4 ndaj tyre pushimin e akuzës. Për këtë çështje, u pyet nga SPAK edhe vet kreu i opozitës Lulzim Basha, ndërsa pyetja e tij u kërkua nga prokurorët belg, të cilët u bën pjesë e këtij hetimi në Shqipëri. Basha në denoncimin e tij nga parlamenti dhe në deklaratat publike akuzoi kreun e grupit parlamentar të PS-s Taulant Balla si të lidhur me 3.4 milion euro dhe pastrimin e parave. Por pas një padije për shpifje, gjykata gjeti atë fajtor duke dënuar me 50.000 lek gjob. Futja parave në Shqipëri nga grupet kriminale që operojnë jashtë vendit mbetet ende në nivele të larta, ku vetëm 3 ditë më parë në Durrës u kapën 300.000 euro me të njëjtën skem si Toyota Yaris, para të fshehura në kamionat e makinave.